Bismillahirrahmanirrahim. Mërmin Allahut, më shërusit dhe më shiplotit. Të nërura besimtar musliman të rrethit të pukës, dhe lezër dhe motra, nesër, 24 maj 2020, presim e lezim festen e fitë bajramit, fest e cila vjen pas muajt të bekuar të Ramazanit. Edhe pse ndryshin nga vitet e tjera, i badetit ndaj Allahut Gjeleshanuhu nuk ka munguar, por edhe lutjet ndaj njëri tjetrit, duke shpresuar përfitimin e mirësisë e faljes nga Allahu Gjeleshanuhu. Letë shërbej agjerimi në hapin e një kapitulli të ri, të bëhemi njëz të pastër dhe të drejt dhe dihimtar për njëri tjetrin. Andaj, në atmosferën e gëzimit të muajt Ramazan, kam kënaqësinë t'ju uroj gëzuar festën e fitë bajramit. Allahu Gjeleshanuhu ju ruajt ju, familjen tuaj. Çdo të semuaj i uroj shërim, çdo person në vështirësi Allahu e ndihmoft. Urim për të gjithë ata që u sprovuan me COVID-19, si edhe për bluzat e bardha, efektive të policisë dhe të gjithë ata që ishin në krye të detyrës në ato ditë të vështira, Allahu Gjeleshanuhu u shpërblet me xhenet. Urim i veçantë dhe për të gjithë emigrantët ku janë, të ndodhur në vështirësi, por që nuk harruan vendlinjen e tyre. Dhe një herë gëzuar festën e fitë bajramit.